I nxehti afrikan bërin në Shqipëri me temperatura ekstreme. Sinoptikania e Meteoalb Lajda Porja thot se dita e sotme dhe e nesërme do të paraqesin temperatura ekstremisht të larta. Vlera do të arrijnë deri në 21-22 gradë Celsius. Në fakt Europa juglindore dhe kryesisht jugore po e përjeton të nxehtin prej disa ditësh, edhe pse Shqipëria ka qenë rreth vlerës 37-38 gjatë këtyre ditëve. Sot, si të thuash, nisë edhe ai nxehti. Le të themi që sot presim temperatura 41 gradë, megjithatë duhet ta theksoj në fakt që kjo valë të nxehtit, ndryshe nga valët e tjera, prek disa qarqe. Nuk është se ne do të kemi temperatura 41 në pjesën më të madhe të ulësirës perëndimore. Është qarku i Beratit, është qarku i Gjirokastrës, sepse është epiqendra kryesisht jugu. Pra shikohen temperatura mjaft të larta në zonat malore, kryesisht është Verilindja, është Kuksi, Hasi, është Kopliku, Malësia e Madhe, ndërkohë më freskët është Juglindja, pra është qarku i Korçës që ka temperatura disi më të urta, le të themi tek 34 gradë. Vala afrikane për posritjes së temperaturave ka sjell me vete edhe pluhurin saharian i cili ka bllokuar qiellin. Po ta shohim, qielli nuk është i pastër. Edhe pse temperaturat janë të larta. Nuk janë brandësirat mirë filta, është pluhuri saharian që kam mbërritur edhe në Shqipëri, kam mbërritur sot sepse dje ishte një qiell i kaltër, ishte më i pastër dhe sot është pothuajse si në gri. Ky është pluhuri saharian i cili ndot ajrin, është i përkohshëm, mbetet prezant deri në spostimin dhe largimin dhe me largimin e valës afrikane tërhiqet edhe pluhuri saharian, por do ta kemi edhe sot edhe nesër, gjë e cila ka momente të bën atë vapën mbytyse. Kosova po përjeton pa ashtu temperaturat të larta me vlerën 36 gradë Celsius, ndërsa në Maqedoninë e Veriut do të ketë temperaturat e të larta deri në 22 gradë Celsius. Duhet ta theksoj në fakt që Kosova po përjeton temperatura shumë të larta dhe sot presim 36, ndoshta lehtësisht mbi këtë vlerë. Janë temperatura shumë të larta për Republikën dhe për klimën që karakterizon Kosovën dhe vlera ekstreme Maqedonia e Veriut.